Situata në veri vazhdon të jetë tensionuar. Trupat pashëruese të NATO-s në Kosovë kanë heshtur tre barikada të hënë në mëngjes. Gjatë operacionit ushtar tek fortë kanë përdorur edhe komsorin për të mbrojtur nga snajpera dhe serbët armatosur në çdo anë. Ndërsa më herët u njoftua se në veri, dy zyrtarët serb kanë hyrë në mënyrë ilegale. Për këtë arsye, komandanti i fortit ka refuzuar t'i takojë ata, ndërsa bëhet fjalë për Borislav Stefanovic dhe Goran Bogdanovic, shkruan Koha Ditore. Gjithashtu, pjesëtarët e KFOR-it mbrojmën e SN-s në pikën e kalimit të Arin kanë kthyer disa makina për shkak të ngarkesës së tyre me mallra të ndryshme nga Serbia. KFOR-i ka lejuar vetëm kalimin e makinave pa mallra, ndërsa lidhur me vendimin e tillë, mbrojmë kanë reaguar edhe mediat serbe. Reporterët e televizionit shtetëror serb RTS kanë lajmëruar se janë kthyer makinat të cilat transportonin edhe ushqime dhe produkte të tjera. Në pikën tjetër kufitare Brnjak ka pasur kontrole të rregullta nga ana e trupave të KFOR-it francez, maroken dhe austriak. Ndërkohë serbët kanë vazhduar ditën e tretë të barikadave në vendet Zupsh, në komunën e Zubin Batokut, në rrugën drejt vendkalimit Brnjak, si dhe në rudar të komunës Zvençan dhe Lepasovic.